mirëmëngjes, shikues të nderuar dhe mirë se u gjejmë edhe me këtë emision. Provita të cilin po e realizojmë në Terek, në saktë në qendrat klinike dhe në Institutin e Transfuziologjisë, se cili është qëllimi dhe synimi i ardhjes sonë në këtë institut, do duhet të qëndroni për të ndjekur bisedën me drejtorin e këtij instituti të transfuziologjisë, i cili ka sjellë mjaftrisi dhe ka renovuar atë shumë këtë institut, sa që më merr mendja se tani më pacientët, po edhe vetë të punësuarit do t'jenë më të knaqur deri sa punojnë dhe u japin shërbime të gjithë pacienteve, por se për çfarë investime dhe çfarë risishe e aparatura është të reja bëhet fjalë, do duhet të qëndroni dhe të na ndiqni deri sa ne tani do të futemi mbrenda dhe të zhvillojmë bisedën me drejtorin e këtij instituti. Drejtor, fillimisht faleminderit që ndatë kohë na mundësuat realizimin e këtij emisioni. Një kohë të gjatë ju jemi duke ju ndjekur për t'ju marrë në emision, por disi e anashkalonit këtë ftesë, por me një arsye të veçantë, nga se ishit ju ai që deshet të ndryshoni mjaft shumë gjëra në këtë institut të rëndësishëm, si që ju edhe dini të theksoni është thelbi i shëndetësisë, nëse, ose bërthama nëse nuk gaboj. Një vjetë e ca jeni drejtor dhe u thiqni këtë institut të transfuziologjisë, me qka do i këshit filluar kësaj radhe këtë emision? Arritët të bëni gjitha të që ma premtuat jashtë kamerave tashmë një vjetë e ca? Faleminderit. Njëherë ju dëshiroj misradhje në Institutin e Transfuziologjisë. Ndoshta mos kontaktimi ndaj mediumeve ka qenë edhe arsyeja të ndryshimit të statutit tim personal. Njëherë isha mjek në këtë institucion, tani jam drejtor udhëheqës i këtij institucioni. Normal, çdo ndryshim kërkon edhe adaptim në atë vend, edhe si drejtor institucionit të këti gjatë kësaj periudhe, më tepër jam koncentruar në implementimin e standardeve dhe rritjen e cilësisë së punës në Institutin e Transfuziologjisë. Për atë u desh një kohë pak më e gjatë, të jem pak i izoluar ndaj mediumeve, që më tepër të koncentrohem në punën e cila ishte njëkohësisht sfit për mua, po njëkohësisht ishte edhe sfit për sistemin shëndetësor, pasi që Instituti Transfuziologjisë është bërthama e shëndetësisë dhe shërbimet të cilët i shfrytëzojnë institucionet tjera, do me thënë janë vitale dhe pa mos funksionuar kë institucion normal që edhe ato nuk mund të funksionojnë. Mu përkat, tash një herë të koncentrohem une në institucionin që të rriti standardet dhe cilësit e shërbimeve e mande të kem qka të paraqes para mediumeve. Na përkujtoni edhe njerë funksionin e këti instituti, e dim se këto kemi të bëjmë me një, si që preferojmë ne të themi, me një spital ku jo vetëm që grumbullohet gjaku, por edhe meret gjaku, ose i pe gjaku, përpunohet gjaku, ruhet gjaku, këto e kështu me radhë. Detyra kryesore, ligjore, e Institutit të Transfuziologjisë është që të siguroj sasi të mjaftueshme të produkteve të gjakut, por edhe cilësinë e tyre të garantoj. Normal që rruga, do me thënë, e dhurimit të gjakut, do me thënë, prej momentit kur dhurohet, deri te dhënia e pacientit, duhet Instituti i Transfuziologjisë të asiguroj sigurinë e asaj rruge. Jo vetëm të siguroj sasi të mjaftueshme, por edhe të asiguroj cilësinë. Gjatë kësaj periudhe, më tepër jemi koncentruar që të garantojmë cilësinë e produkteve të gjakut. Çfarë i bie kjo cilësinë, do të thotë vetëm që të jetë gjaku me cilësi, por më merr mendja që edhe të jetë i sigurt. Do me thonë, ajo përfshin... Qka përfshin krejt? Përfshin, edhe sigur, do me thonë, edhe sigurimin sigurin e produktit të gjakut, por edhe cilësin. Kur flasim për sigurin e gjakut, do me thonë, ajo do t'i plotësy kushtet dhe normat të cilët i japin, do me thonë, që japin në rekomandime shtetet evropiane.
Ne jemi në monitoring të direktoratit për cilësi që është në Strasburg, dhe ato e ndjekin punën dhe procesin e punës tek neve. Ato ishin 2016 në vizit tek neve, bën një raport, dhe në bas të ati raporti, pam se kishim shumë mangësi. Ne e lexuam atë raport, filluam të bëjmë ndryshime në atë drejtim që të plotësojmë ato pushtet të cilët i kërkojnë ato, dhe njëkohësisht i thirrëm ato që të na bëjmë përsëri vizitë neve, audit, apo inspekcion më mirë me tonën, që të shohin se a jemi në rrugën e mirë dhe a kemi përparuar dhe a kemi dallim. Pa të drejtë apo jo dhe qa ndryshoj? Do me thënë, raporti 2016 kishte shumë pika kritike, kishte pika majore dhe kishte edhe minore. Një pikë kritike në Evropë, do me thënë, ato e mbyllin. Si institucion nuk i plotëson kushtet, e mbyllen. Do me thënë, kur e pam një seriositetin e ati raporti, me njëherë filluam të bëjmë kategorizim të hapave të cilat do të mëndërmeren që të sigurohet dhe të plotësohen kushtet të cilat ato i kërkojnë. Sa për informacion që duhet të din edhe populata, do me thënë, dy kushtet parimore dhe kryesore për hyrjen e shtetit tonë në Evropë në kuadër të shëndetësis janë dihma e pare dhe transfuzionit, siguria e gjakut. Neve, si institucion, formuam një ekip dhe ajo ekip ishte në vizit të transfuzionit në Zagreb. Njëherë, vendosëm të shkojmë në Zagreb me një qëllim se dy vite me radh transfuzioni në Zagreb është i deklaruar si transfuzion më organizuar në Evropë. Ne bëm vizita ati institucioni, njëkohësisht përvojat e tyre i shfrytëzuam që të implementojmë në institutin e transfuziologjisë në Maqedoni. E tani, do të doja, do me thënë, të nashëroni se cilat metoda mund të quani si risi, se ko më par ju edhe promovuat, do me thënë, edhe punën të cilin e kini bërë, por gjithësësi edhe strategjin me cilin tani më veç do të funksionoj kë institut, që si pas jush derse po funksionon në mënyrë pak më ndryshe dhe në mënyrë më të përparuar, më të avancuar se sa deri tani. Në bas të ati raportet të cilet e bëm ne, kur bëm vizitë transfuzionit në Zagreb, ne bëm krahasim e institucionin tonë dhe përpiluam një strategji, se cilet janë pikët të cilet ne do të ndërmarim si hapa për të përmisuar gjendjen aktuale të këti institucioni. Dhe atë njëkohësisht e dërguam deri në Ministrinë e Shëndetësisë, normal që të adin se shka do të ndodhe në periudhën kohore prej 4 viteve, pasi strategjia ishte bërë për 4 vite ndryshimet të cilët do të bëhen, dhe ne filluam me njëherë me punën dhe me aktivitetet për të përmisuar ato gjendje. Në këtë drejtim, ne i kategorizum 3 pika kryesore, dhe me thëmë për të pas një cilësi apo kualitet në procesin e punës, ti duhet të plotësosh 3 kushte. Cilat janë ato? Duhet të kesh kushtet përkatëse hapsinore, që do t'i plotësojnë kushtet GMP të standardet e Evropës, duhet të kesh aparatur bashkohore të transfuziologjisë, por duhet të kesh edhe stafin mjekësor, dhe edukim numër të duhur, por edhe edukimin e tyre normal në pajtueshmëri me procesin e punës. Ne për njëherë filluam në të 3 pikat të veprojmë, dhe në atë drejtim ne filluam me pikën 1, të me thënë të pushtet hapsinore që ishin me të vërtet të lëna me vite në një gjende jo aqë adekfate, jo të voliqme, dhe i pëm planin me cilat institucione, me cilat njësi do të fillojmë pikës e pare. Pikës e pare fillua me Institutin e Transfuziologjisë që është në Shkovë. Në atë drejtim, ne thirëm edhe inspektor
me GMP licencë, e cili dhe në tregojë se si duhet të bëjmë reparimin e kushteve hapsinore në Institutin e Transfuziologjisë në Shkup. Dhe filluam diku në qershor të vitit 2018 dhe mbaruam në shkurt të vitit 2019 me të gjithë procesin e reparimit të hapsirave në pajtueshmëri me GMP standarde. A do të thotë kjo, doktor, se ende nuk e kemi kaluar, do të thënë, ose nuk e kemi kaluar hapsirat, por besoj se në brenda ditës sot do i kalojmë edhe hapsirat, do i shohim se çfarë krejt keni bërë dhe a mendoni ju se tani ky institut funksionon në kushte dhe në hapsira të voliqme dhe adekuate për punë? Po. I keni siguruar gjitha gjërat? I keni siguruar gjitha gjërat. Do me thonë, ajo ishte një prej kushteve hapsinore. Do të shkojmë në pikën e dytë, faktikisht në pikën e dytë. Në pikën e dytë ishte të ketë aparatur bashkohore transfuziologjike. Edhe në atë drejtim, ne kemi punuar, do me thonë, e pam se qka në mungon si institucion në nivel të gjithë njësive që janë në shtetin tonë, dhe ato kanë nga dalë filluam që ti furnizojmë aparaturën e duhur, dhe besoj që në vitin, me mbarimin e këti viti, do të mbulohen të gjitha mangësit të cilat i ka pas kjo institucion në nivel të shtetit. Njëherë duhet të kesh, çdo herë për të arrit një sukses, duhet të kesh piknisje. Piknisja është prej momentit, të me thënë, kur dhurohet gjaku. Ne filluam që të implementojmë standardet e transportimit të gjaku të dhuruar deri në institucionin ku procesohet gjaku. Në shtetet evropiane, ajo njihet si zinxhir i ftohtë i transportit të gjakut. Në të drejtim, ne këtë vit filluam me implementimin e atij standardi dhe për këtë çështje ne i siguruam frigoriferët mobil transportues, të cilët në vete përmbajnë vetëm 6 njësi të dhuruar të gjakut. Po ashtu siguruam edhe 5 furgona, të cilët kanë dhomë ftofje dhe ato që mbajnë temperaturë konstante të transportit të gjakut deri në institucion. Filloi implementimi i këtij standardi, në vetë rjeti institucionit është i tillë që gjaku i dhuruar transportohet në 4 qendra, në Institutin e Transfuziologjisë në Shkup dhe në qendrat regionale, siç është Tetova, Manastire edhe Shtipi, ku bëhet procesimi i gjakut. Transportimi, dhe me thëmë, bëhet në mënyrë adekvate. Mire, me qenë se ju jeni këto qender dhe gjitha këto qendra tjera janë në kompetenca të juaja, sa përveç kushteve në cilat keni punuar tani këtu në Shkup, sa përmbani logari që ti avansoni dhe të përmisoni dhe kushtet ku gjakun bëhet atje në qendra tjera në vend? Do më thënë, apo qendrat regionale... A momentalisht jeni lëcuar vetëm këto? Jo. Qendrat regionale, do më thënë, do të filloj prej qendrës së Tetovës. Qendra e Tetovës i plotëson kushtet hapsinore i ka të mira. Tani i siguruam edhe frigoriferet të cilët për ngrirjen e ftoftë, siguruam me frigorifer për ngrirjen e ftoftë, plazmës në -80°C, po ashtu e si i siguruam edhe frigorifer tjerë për ruajtjen e eritrociteve në +4°C edhe në -30°C. Do me thënë, se i përket qendrës e Tetovës është në gjendje relativisht të mirë. Duhet një intervencë vogël hapsinore, kemi pak probleme me rjetin elektrike dhe ato besoj që këtë vit do ta regulojmë. Qendra regionale Shtip, ajo presim që në kuadrët e spitalit që ndërtohet atje, të mbaroj edhe kemi hapsiren e adekvate. Atje nuk do të bëjmë asë një farë intervenci, se presim të spitali i ri të transferohet qendrë regionale. Mirë, po qendrë regionale në Manastir është në gjendje jo adekvate, atje nuk ishim edhe hapsirat të mjaftushme që ta organizojmë në procesin e punës. Në këtë drejtim, patëm takime me drejtorin e spitalit klinik të Manastirit dhe gjetëm një gjuhë të përbashkët që ta zgjedhëm këtë problem, që ato të nalirojnë do hapsira
Në këtë drejtim patëm përkrahjen e Ministrisë së Shëndetësisë dhe qeverisë, të cilët e miratuan atë kërkesën tonë dhe tani kemi hapësire të mjaftueshme për të organizuar procesin e punës. Hapësirat janë në kushte jo adekuate. Me procesin e punës e kemi në plan të fillojmë javën tjetër, javën në vijim. Atje bëjmë tani projektin se si do të shkojnë procesi i reparimit të hapësirave. Besoj që për një kohë prej 4-5 muajve do të mbarojmë edhe me qendrën regionale në manastir. Rregull, me hapësirat thatë se edhe aparatur keni siguruar të sofistikuar i kështu me radhë. Drejtor, a do të thotë kjo se tani më veç gjitha problemet e mundshme ose ankesat e qytetarëve janë zhdukur, apo akoma kemi dhe me thënë problemet të ndryshme gjatë trajtimit të pacientëve? Si do e kishit? Tani flasim për... Deri tani bëm diskutuam për bankun e gjakut, tani flasim për pacientët. Për pacientët që trajtohen ambulancat tona. Në këtë drejtim, do me thëmë patëm edhe bëm do ndryshime, se disa shërbime mjekësore bëheshin, ishin të përqëndruara vetëm në disa venda, si në institucionin e Shkupit, si në qendrën regionale të Tetovës, Manastirit apo të Shtipit, dhe mirë po disa shërbime mjekësore bëshin vetëm në institucionin e Shkupit. Dhe ne e siguruam aparaturën e duhur që disa shërbime mjekësore, që do të kisha cekur agregacionin që e marrin pacientët më tepër kardiologjik, testi agregacionit bëhet në gjitha qendrat regionale, më nuk bëhet vetëm në Shkup. Është lehtësim kjo, apo jo, për ju, po edhe për pacientët? Po, në këtë drejtim kemi filluar të bëjmë edhe decentralizimin e disa shërbimeve mjekësore edhe në kuadër të Shkupit. Ne, për shembull, jemi të koncentruar vetëm në Shkup. Në qytetin e Shkupit, ne e dim se graviton një masë e madhe e popullit. Normalisht që kemi edhe pacient. Ambulantat tona janë shumë të ngarkuara me pacient. Edhe në këtë drejtim, në koordinimin me Ministrinë e Shëndetësisë, bëjmë një marrëveshje që të bëjmë decentralizim të disa shërbime mjekësore të bëhen në për punkte të transfuziologjisë që nuk janë në kompetenca tona. Ku do i kishit të lëcuar atë punkte ose vendosur? Ne kemi marrëveshje me Shtëpinë e Shëndetit të Shkupit që të na lirojnë do hapësira. Momentalisht kemi në poliklinikën e Bitpazarit, në poliklinikën e Bukureshtit dhe në poliklinikën Jane Sandanski. Besoj që në fillim të vitit 2020 do të startojmë atë projekt dhe të gjithë pacientët të cilët pranojnë terapi orale, do me thënë antikoagulante, a janë shumë, do me thënë të kenë mundësi atë shërbim mjekësor ta marrin te ato punkte e mos vinë në qendrën e klinike ku është shumë është ngarkuar, si me komunikacion ashtu edhe hapësirat e ambulancës janë shumë të ngarkuara. Kurimi tek pacientët, doktore, dim se këtu përveç që dhurohet gjaku dhurohet mënyrë furnetare, këtu ju siguroni edhe gjitha nevojat e gjitha spitaleve për gjak, nëse nuk avoj për njësi gjaku. Keni dhe një vërejtje ose thënë më saktë, mendoni se edhe këto gjëra gjitha i keni plotësuar dhe nuk kemi mungesë të gjakut? A jeni gatshëm 24 orë, do me thënë, si institucion? Si institucion, ne kemi për mbushje, do me thënë, të nevojave të spitaleve 24 orë në tërë teritorin e shtetit tonë. Sigurimi i gjakut, kohën e fundit, ne kemi një lëvizje në sistemin shëndetësor, globalisht do të shërthon në nivel të shtetit tonë. Kemi implementim të procedurave të reja, edhe ato normal, ato kërkojnë sasi më tepër të gjakut. Kemi rritje të harxhimit të produkteve të gjakut, do me thënë, sidomos vitin e fundit, dikun të 30% kemi rritje të kërkesave, ndërsa ne bëjmë plan vjetor. Planin vjetor e përpilem së bashku me kryqin e kuq, pasi kryqi i kuq është ligjërisht është organizatori i aksioneve për dhurim të gjakut.
Ky plan do patjetër të modifikohet, të bëhen ndryshime, pasi që rritjet janë rritur shumë kërkesat për produktet e gjakut. A është një arsye pse kemi pacientë më të smur apo? Jo. Ku është problemi? Nuk është aty. Problemi është se një kohë të gjatë përmes Ministrisë së Shëndetësisë dhe Fondit të Shëndetësisë, shumica e pacienteve dërgoheshin për këtë procedurë dërgoheshin jashtë. Jashtë a shtetit të trajtohen, mirë po tani kemi një sistem shëndetësor e cili ne e përjetojmë si zhvillim, edhe ato trajtohen këtu, normal që ato kërkojnë edhe produktet të qakut. Prandaj është bërë edhe rritja e sasisë, jo se kemi incidencë të sëmundjeve. Në rregull, dikur flitesh të se shumë sëmundje mund të merren gjatë dhënjës dhe marjes së gjakut, por tani nga ajo që më sqaruat pare se të fillojmë në bisedën, do me thënë edhe para kamerës, doli se keni edhe një mënyrë tjetër të kontrolimit të gjakut, ose cilësin e gjakut me një metodë më të avancuar, dhe pastaj thatë se tani më nuk ka gjasa të ndodhë që të mungon do një njësi gjaku, se e dini se përflite i flitet se shpesher gjaku mund të keqë përdoret, kush kë e njef dikundin ndo një institucion e merë më lehtë njësin e gjakut të nevojshme kështu me radhë kur kemi munges të gjakut, apo zdim se ku përfundon gjaku i dhuruar. Ta shtatë se një gjëtë të tim nuk mund të... Në botë, në sistemet e zhvilluarat shëndetsore, sidomos në lëmin e transfuziologjisë, kemi dy sisteme informative të cilët e bëjnë ndjekjen e gjakut dhe produkteve të gjakut. Një është Progesa, e ka emrin, tjetër është iDelfin. Ne e kemi sistemin iDelfin. Sistemi iDelfin është sistem informativ, apo? Është sistem informativ, mirë po është sistem informativ i licencuar në bas të rekomandimeve evropiane. Sistemi iDelfin ishte implementuar, me ardhjën time, e pashë ishte implementuar pjesërisht vetëm në institutin e transfuziologjisë në Shkup, por jo edhe në njësit tjera regionale, si Tetovë Manastiri, Shtipi, po edhe ato tjera të reparte tjera transfuziologjike në kuadrë të spitaleve tjera në përqytete tjera. Që të kështi kontrol të plotësishme të hyrjes të gjakut dhe daljeve të produkteve të gjakut, ishte nevojshme që të instalohet ky sistem. Ne filluam njëherë të sigurojmë atë pjesën hardverike. Duhet të sigurohen kompjutera, printera special për etiketim të produkteve të gjakut, edhe lexues të barkodeve. Pasi e siguruam atë në mesin e vitit 2018, me njëherë e instaluam atë pjesën hardverike dhe e instaluam edhe pjesën softverike i Delfin në çdo njësi transfuziologjike. Mande filloi procedura e stërvitjes së stafit mjekësor që ta shfrytëzoj atë sistem informativ. Fillua me regionin e Tetovës, ajo u bën në nivel regional, fillua me sistemin me regionin e Shtipit njëherë, për 3 muaj mbaruam, mandej fillua me të regionin e Manastirit dhe në fund me regionin e Tetovës. Dhe në shkurt të vitit 2019, sistemi i Delfin u implementua në tërë njësit transfuziologjike. Tani, në moment, kemi kontrol ndaj hyrjes dhe daljes gjakut dhe produkteve të saja, po ashtu në saktësisht e dim se sa produkte të gjakut kemi në rezerva. Nga kjo del se si pasysh nuk ka gjasa dhe me thënë të zhduke ndo një njësi gjaku, se për çdo njësi gjaku dhe me thënë keni si cili çdo person, çdo personel mjekësor, staf mjekësor, e ka profilin në atë sistem dhe a i ka edhe pasfordin e vetë, dhe normal përgjësia e tij është nëse ndodhë që humbet dhe një produkt i gjakut, tere tani nuk ka ndodhër prisë e është implementuar në të rësi. Nëse
asnjëherë s'ka ndodhur domethënë që ndonjë nga përfaqësuesit e këtij instituti të dalë të thotë se nuk kemi gjak të sigurt, se gjaku është i sigurt apo jo për dhënje, po edhe për pacientët të cilët e marrin njësinë e gjakut në rast nevoje. Si tani po e komentoni këtë çështje, nga se nga prezantimi juaj pam se edhe për cilësinë e gjakut domethënë keni bërë disa risi, ose disa çfarë mund si mund të quhen domethënë investime, po edhe sigurim të aparaturës së nevojshme. Përveç që i plotësuam ato standarde GMP kushtet hapsinore, ne filluam një proces të ri të procesimit të gjakut në Institutin e Transfuziologjisë në Shkup. Përpara, procesimi i gjakut të dhuruar në produktet të gjakut bëhej në mënyrë manuele. Ne siguruam aparaturën të njohur si separator të qelizave dhe ato tani janë në funksion, do më thënë bëhet në mënyrë automatike. Ku në këtë drejtim, jo vetëm që rritë cilësia e produkteve të qakut, por shmangen gabimet e stafit mjekësor. Do më thënë, një gosisht e mbrojmë edhe e stafin mjekësor. Nga anë tjetër, bëm edhe në moment jemi duke implementuar sistemin NAT, teknologji NAT. NAT është sistemi, po, ai është teknologji molekulare e detektimit të viruseve HIV, HBS dhe HCV. Do me thënë njofin edhe populata për çka bëhet fjalë. Me metodën e tanishme, ne i detektojmë antitrupat të cilat i krijojnë organizmi ndaj atyre nëse është infektuar me ndonjë virus prej këtyre që i përmenda. Koha për formimin e antitrupave nga sistemi imunologjik i organizmit zgjat diku minimum 14 ditë, mund të zgjasë edhe më tepër. Ai në mjeksi njihet si fenomeni Windows apo i dritares. Edhe në atë periudh, nëse dhurusi gjakut ka qenë i infektuar me atë virus, ne nuk mund ta detektojmë me metodën e tanishme. Në kohën e inkubacionit ashtu, nëse ajo është në kohën e inkubacionit, nuk mund ta detektosh me virus apo jo. Po, nuk mund ta detektosh, edhe ajo hyn në përdorim dhe jepet për trajtimin e pacientëve. Duke pas këtë parasysh dhe duke sqaruar mirë ndaj Ministrisë së Shëndetësisë dhe Fondit të Shëndetësisë, ato u bindën se me të vërtet kjo teknologji e re ku direkt detektohet partikuli i virusit është shumë e rëndësi. Këtë projekt e mori përsipër Ministria e Shëndetësisë që ta udhëheqë, dhe momentalisht jemi në fazën ku është duke u realizuar. Kur mund presim që edhe ky segment përfundoj? Presim deri në fund të vitit, presim që edhe kjo të realizohet nga anë e Ministrisë së Shëndetësisë dhe të implementohet si standard në vitin 2020. Sa i përket kushteve, besoj që sa do pak na i sqaruat dhe nga jo që përdojmë del se ju me të vërtet jenit knaqër me kushtet në të cilat po punoni dhe i trajtoni pacientet. Por, doktor, mu më interesohet një qështë tjetër, ku keni mbri me metodat më të reja, më të avancuara përsa i përket qelizave am, pasta intervenimeve apo jo të ndryshme të cilat dikur nuk bëheshin këtu tek ne. E që ka të bëjnë mu me këtë sektor të... Kur thash sistemi i shëndetësisë në shtetin tonë është në një zhvillim të shpejtë, po ashtu edhe klinika e hematologjisë po shoh që ka një zhvillim të shpejtë. Më për këtë arsye, një procedurë, do të them harvestrim i qelizave AMB është një procedurë invazive e cila bëhet në institutin tonë. Ne për të arritur që t'ja plotësojmë, dhe me thonë, kushtet të funksionojë normal klinika e hematologjisë, ishëm të detyruar që të furnizohemi me aparatin më të ri për harvestrim të qelizave am, një kohësisht bëm edhe adaptimin e hapsirave
adaptimin duke i përfill ato standarde që i përmenda dhe më herë GMP. Dhe në këtë drejtim kemi një lëvizje shumë të shpejtë. Kemi harvestrime numër më të madh të harvestrimeve këtë vitë dhe normali plotësojmë të gjitha nevojat që të cilat i kërkon klinika e hematologjisë. Po ashtu është rritur edhe cilësia e harvestrimit, se nga cilësia e harvestrimit varet edhe transplantimi i palcës shtrore. Nëse harvestrimi është kualitativ, normalisht që edhe transplantimi i qelizave am tek pacienti është shumë më i suksesshëm. Po. Kthehemi tek durimi i gjakut, keni apo jo probleme me vullnetar dhe nëse po, se si do i dilni, domethënë, të zgjidhni këto probleme të mundshme që pastaj të kthehemi edhe tek stafi mjekësor, keni apo jo mungesë të mjekëve, personelit mjekësor kështu më. Së bashku me kryqin e kuq, këtë vit përpiluam një plan. Plani është përpiluar në bazë të analizave një që kina bë në institucion, po ashtu edhe në përkrahje të kryqit të kuq. Në atë plan janë paraparë tre pika. Të me thënë, njëherë, në bazë të analizave në institucion që i kemi, mosha mesatare e dhuruësit të gjakut në shtetin tonë është diku te 49 vjetë, që është shumë lartë. Ndërsa para 10 viteve ka qenë diku te 40. Në dy, pam që ka dallim midis nacionaliteteve të cilat durojnë gjak. Dhe në tre, me zhvillimin e mjekësisë, për të plotësuar nevojat, sidomos të qendrës klinike, të reparteve onkologjike, hematologjike, ishte e domosdoshme që të rritet numri dhuruesve të produkteve të gjakut, të trombociteve, procedurët cile njihet si trombocitoferes. Do me thënë, ato direkt dhurojnë në aparat. Këtë plan e përpiluam dhe filluam me aktivitetet tona që të jemi të koncentruara se ku do të jemi prezent për të bërë animimin e dhuruesve, sidomos të moshës më të re, po edhe të grupeve të nacionaliteteve të cilet janë më pak të kyçur në dhurimin e gjakut. Drejtor, si do na kishit siguruar edhe njëherë se gjatë marjes dhe dhënjes së gjakut, tani më me të vërtet nuk kemi pse të kemi droje, se tani më veç kemi metodat më të reja dhe tek ne, dhe nuk mund të infektohemi me smundje të ndryshme, ose thënë më saktë, çfarë do kishit sugjeruar ju në këtë drejtim? Do të kisha filluar me rrugën e gjakut të dhuruar, dhe me thënë, për të arritë ti cilësi dhe standart që kërkon dhe me thënë direktoriati për cilësinë e Evropë, ti duhet të kesh kontrol që të 100% për predhurimit deri të procesimi i gjakut të dhëruar. Ne në këtë drejtim më i kena plotësu ato kushte, ashtu që dhënja gjakut ndaj pacientëve më është më se e sigurt. Tani jeni drejtor, a do thot kjo se doktor Sadullo Husseini tani më veç do menagjon dhe do plotëson kushtet e nevojat e të punësuarve këtu e të pacienteve, apo sërish do e kemi në ato aparaturat ku bëhen edhe intervenimet ose trajtimi pacienteve me smundje pakës më të rënda? Dhe më thënë, une, të rënda. Ose me qeliza ta me kështu me radhë, janë disa procedura, disa metoda cilat jo të gjithë i praktikojnë. Në institucionin tonë, më njëherë ishim dy mjekë të cilët të punojshim në atë repartë. Tani me kyçjen time në si drejtor, e kemi kyçur edhe një mjeke, e cila i përmbush ato nevojet e funksionimit ati reparti. Por e nuk do të thosë se unë nuk jam prezent ati. Ashtu që njëherë më të i përëndjej vjetën si mjekë, më ndëja dhe si drejtor. Normal se përgjësia si drejtor është tjetër, a si mjekë është tjetër. Një mjekë të largohet profesionit të ti, është me të vërtet do të kësha thënë fjallën më të rëndë më katë. Ashtu që privilegj i gjdo njeriu i cili ka kry studime, ka kry
fakultete dhe specializime dhe është tërvitur në një lëmi, dhe me thënë talej e anësh nuk e përfili. Dretor, kaq për këtë emision, shpresoj se në emisionet e radhës, përveç se do ju kemi edhe si menaxhuesi këtij instituti, unë do doja domethënë të trajtojmë edhe tema si një specialist transfuziolog që kanë të bëjnë drejt për drejt me smundjet e ndryshme e problemet e tjera shëndetësore që kanë dhe janë të lidhura me gjakun. Sigurisht se po, thirrjet e tua petani po them që do të përgjigjem pozitivisht, normal, do të trajtojmë tema të ndryshme të cilet i takojnë lëmisë transfuziologjisë. Pa. Dretër, faleminderit që ndatë kohë dhe që në mundësua dhe realizimin e këtij emision. Faleminderit edhe juve për vizitën. Dhe këtu pra shikues të nderuar, është fundi i këtij emisioni. Ne ju falenderojmë që qëndruat me ne dhe shifemi të hënën e ardhshme me temë dhe mysafir tjetër. Deri atëherë, mirëmbrëmje.